Pra pasi që kemi marrë në homazhe me vonë dëshmorëve këne, pra ju thasë të gjithë, pra me një minutë heshe, apo nga një elham që këndojmë me dëshmorët, pra... Bërë, me një minutë heshe. Lavdi! Lavdi! Të nderuar të pranishëm, të nderuar dhe shumë e respektuar familje komandant Tigri, ju përshëndes në emën tim personal, dhe në emën të banorëve të në emën të shkërën, përkohën që këtë gjithë, që të nadhinë, në vizitorën, për tirë, në gjithë së rëndës, se komandant Tigri, pa ditë dhe matë. Do flasësh për vetëm, e komandant Tigrit do të plasin shumë kohë, shumë gjatë, por të është me rëndësi kalon gjurë, kalon histori në komunën tonë dhe mbarë viset shqiptare. Kështu që ju përgëzoj për këtë trim, për këtë djali tuaj që e keni rritur, gjithashtu me falimderoj vetarin e shëvëllës kumanovit të zotë kërëratër për kontributin të gjatë manifestimit. Barrezat të dëshmorëve në tërë dhe në banimet të komunës të rikohme. Kështu që edhe njerë ju uroj për më që ardhë, unë nga këtu si turni tradicional që organizon komunë e Likovës në lojën e shahut, ku na vinë misafirën nga të gjitha troje shqiptare, në shkollën e mesme komunali Ismet Jashari në shatën Likovë, ati e nga këtu në të shkoj, pas taj do zhëllohë të mehu ati, fatir në ditës e komandant Tigri. Në tërë se ndëpun nga familjarët, do në të mërë gjallim, më në rëmë. Borë, parimderë të mëshmore duaj, parimderë në amën familjes komandant Tigri, parimderë gjithë.